Ndodhem në Cërrik, ku do flasim me një person shumë interesant të komunitetit egjiptian. Quhem Pëllumb Shkoza, jam përfaqësues i Komitetit Egjiptian për Bashkinë e Cërrikut. Cërriku është një qytet heterogjen, i ndërtuar në realizimin socialist në vitin 53. Në këtë qytet banojnë 861 familje në Komitetit Egjiptian dhe Rom. Ti je kryetar? I shoqatës Integrimi. Ke lindur në Cërrik? Kam lindur në Cërrik dhe banoj në Cërrik. Sa nostalgji ke për Cërrikun e vjetër? Cërriku i vjetër ka qenë një qytet industrial e bujqësor me një industri të zhvilluar dhe me bujqësi të përparuar. Mas reformës që, mas vitit 90, qyteti jonë kaloi nga një vend industrial e bujqësor me industri të zhvilluar dhe bujqësi të përparuar, kemi përfunduar në një vend bujqësor blegtoral, që me bujqësi dhe me blegtori. Në atë kohë, ça pune ke bo, ça profesioni ke pas? Unë kam punuar saldator oksigjenist në kombinatin metalurgjik, në Elbasan. Për shumë vite, mas vitit 90, hyri demokracia, uzinat u mbyllën, fabrikat u mbyllën, komuniteti i Cërrikut do të thoja që numëron 46.846 banorë, ka 28 fshatra, ka 4 mini bashki. Po. Aktualisht, resurset e qytetit tonë, siç ishte uzina e naftës, u mbyll, u prish. 900 punëtorë që punoshin në atë kohë, dolën pa punë. 600 punëtorë pati ndërmarrja bujqësore, ndërmarrja stacionit makinave traktorëve, edhe ajo u shpërbë. Të 600 punëtorë dolën pa punë. 2500 punëtorë pati kombinati metalurgjik nga qyteti jonë, që punoshin në kombinat, edhe ata dolën pa punë. Pastaj po llogarit ndërmarrjen tregtare, KSHBC-n, konsumi shitblerje Cërrik, një ndërmarrje komunale, edhe shumë ndërmarrje bujqësore, Cërrik, që i pati 3000 punëtorë. Sot neve si qytet, pothuajse 90% e popullatës është pa punë. Ka të rinj në Cërrik? Ka të rinj. Komuniteti Egjiptian i Cërrikut numëron 861 familje në Cërrik edhe në 4 mini bashkitë e Cërrikut. Kryesisht jetojmë me punët e çastit. Domethënë, shumica e të rinjve këtu nuk kanë një profesion, nuk kanë një zanat? Jo, jo. Po të shkolluar janë? Kemi një shkollë mesme bujqësore, këtu në Cërrik, që mbaron 4 vjet shkollën, edhe mas 4 vjetë pastaj dalin hynë te garda e të papunëve, se s'ka ku të venë. S'ka punë, është nuk ka punë, nuk ka. Me pjesë mund. Ti, si kryetar i shoqatës, e ke ngritë zërin? Po, kemi diskutuar shumë herë, ku na ftojnë në mbledhje bashki, edhe diskutojmë për integrimin e komunitetit egjiptian në adresë të 5 prioritetet që kemi në shoqatë. Prioriteti i parë është punësimi, i dyti është strehimi, i treti është shëndetësia, i katërti është bujqësia edhe arsimi është i pesti. Kemi 5 prioritete, po nga këto 5 prioritete mundohemi të integrojmë komunitetin tonë, po mundësia për të integruar nuk është sepse në qytetin tonë nuk ka firma ndërtimi, nuk ka punë, jetojmë me punë të çastit, dikush punon me ditë, punim me ulliri, dikush punon ardhjat e rrushit, te privati. Të pyes për diçka. Urdhëro. Unë nuk e di, nuk e kam shumë informacion. Komuniteti juaj jeton kanë banesat e tyre, jeton me banesa, me shtëpi, si është jetesa e komunitetit? Para vitit 90, institucionet shtetërore ndërtoshin pallate me kontribut vullnetar që strehoshin familjet. Edhe nga viti 90 deri më sot, në qytetin tonë nuk është bërë asnjë apartament për strehimin. Ka familje që e ndajnë dhomën me çarçaf, dy vëllezër. Me ato shtëpia që kanë lanë prindit, fëmijët u rritën, u martuan, po nuk ka strehim, janë pa strehim. Edhe janë detyruar të marrin rrugët e kurbetit e me. Janë shumica në migrim, a? Në kurbet, jetojnë me naj lekë që sjellin nga kurbeti, me punë të çastit, ja kjo është jeta këtu në qytetin tonë. Ti vetë aktualisht me ça merresh? Unë vetë kam një biznes të vogël, punoj. Që mban veten me këtë biznes, nuk është, nuk është se ka një punë me thonë... Jo, me një biznes të vogël, kam një gomisteri, punoj edhe te gomat, punoj me saldime. Me fjalë, pra profesionit vjetër, nuk po, e le gjithmonë. Nuk e la, se punoj te zanati që punoj në kombinat. Shumë mirë, shumë mirë. Dhe do të pyes diçka tjetër. Përpos problematikës që ju keni, po. As diskutohet duke pa dhe unë shoh edhe situatën në pjesën e qytetit. është për dëshiru. Në pak informacion për historinë e vjetër të komunitetit tuaj, ke, ju si erdhët në Shqipëri, si u në Shqipëri të parët tuaj? Pa, ata kanë ardhur shumë shekuj më përpara, në kohën e Aleksandrit të Madh. Ardhën nga se ishin përpunues të mirë të hekurit, mm -hmm. se në atë kohë luftat bëheshin me, me shtiza, me shpata, me përkrenare që luftoshin në atë kohë dhe kur u kthye Aleksandri i Madh që u kthye në, në vendin e vet, Makedoni, dhe ish të parët tanë u strehuan në Makedoni, në Korçë. Ju jeni nga Egjipti? Nga Egjipti. Nga, nga, nga origjina e... Nga ça zonë e Egjipti, nga qyteti, e dini apo s'e keni informacion? Kryesisht, kryesisht, Aleksandri i Madh, kur vajti... Në Aleksandri ka në? Ndërtoi qytetin Aleksandrin. Po. Ndërtoi dhe një, një qytet që ishte buzë lumit Nil, dhe i vuri emrin Misir, edhe sepse ishte tokë pjellore, mhm. edhe u shtri me misrin që prodhonte mandej me bujqësinë e vet. A ke njerëz në Egjipt ti që ke jo, kontakt? Nuk kemi, nuk, nuk kemi njerëz. A, shekuj më përpara, shekuj më përpara. Do me thënë ti je shqiptar. Unë jam shqiptar. Ti je shqiptar, 100% shqiptar. 5 breza, 6 breza. Do të thotë si je shqiptar. Ë, si është dita jo jotja personale, nuk po them jotja personale, e, e, e rinisë komunitetit tuj këtu në Cërrik. Me ça merren? Me ça merren kryesisht? Përpos, nuk po them vetëm punë, ka aktivitetet, lojra, me ça me ça merren? E vërteta është sepse e, një pjesë e mirë e banorëve të këtij qytetit edhe të komunitetit tonë kanë marrë rrugët e gurbetit. Janë në emigrim, se në emigrim, sepse nuk kanë mundësi të integrohen këtu, se nuk kemi resurse si qytet, nuk kemi firma ndërtimi. Ka martesa Apo nuk ose ka martesa shumë tani në Më përpara pati më shumë martesa, kupton? Momentalisht? E, momentalisht janë nuk nuk po bëjnë. Kanë jashtë e martohen. Kanë jashtë, s'ka më fare. Kanë jashtë martohen jashtë, krijojnë familje jashtë. Këtu janë ata që nuk kanë mundësi të integrohen, të emigrojnë. Rrinë, rrinë këtu me punë ose presin në ndihmë sociale, presin ndihmë sociale, presin marri babai pensionin. Marri lek babai, ja kjo është jeta monotone. Që nga jetë monotone, vërtet jetë monotone. Një mesazh nga ana jote për të gjithë njerëzit, edhe për shoqatat evropiane ose për, për, për edhe për qeverinë, për dikë që të vinë mbështetje juve si komunitet. Një mesazh mund të drejtosh kamerës. Ne unë do të bëja thirrje që kjo pjesë e rinisë që ka mbetur këtu, të integrohen nëpërmjet kurseve profesionale. Po kurset profesionale duhen bërë në qytetin tonë, jo në Elbasan, nuk kanë mundësi ta ndjekin Elbasanin, se do venë, do vinë, janë me fëmijë të vegël, ne bëhet fjala për të rinjtë. Këta duhet të integrohen, po, po. të aftësohen në kurse profesionale, se tregu ka nevojë për shofera, ka nevojë për pllakashtrues që shtrojnë pllaka, Për Për çdo profesioni me fjalë jeni të hapur që jemi të hapur për të integruar. Nëse në Cërrik do vinë një kompani ose do vinë një një institucion ose një media ose një një, një diçka që të hap një për kurse profesionale, ju jeni të gatshëm që të shkoni, ja? Po, jemi të gatshëm të shkojmë te kurse personale po të bëhen qytetin tonë, sepse neve Po të bëhet në qytetin e Cërrikut. Sepse kemi shkollën e mesme bujqësore që ka njerëz kualifikuar, pedagog, mësues të kualifikuar. Unë kam vizituar me drejtorinë e shkollës Mihal Shahini, që të bashkëpunoj me drejtorinë e kurse e shkollës profesionale në Elbasan, që bëjnë kurse profesionale, që të hapen Cërrik edhe gratë e reja të mësojnë se po. nuk merr rrobaqepës ai, po nuk di të qepësh. Edhe ata janë të rinj, janë pa punë, sepse nuk kemi resurse si qytet që të punësohen. Po pse s'ka resurse? Unë të them të drejtën, Unë e kam shëtit Cërrikun e kam pa. Nuk është se s'ka hapësira për të ndërtu gjëra, ka hapësira. Ka, po mundësia për të ndërtuar, nuk vjen njeri të ndërtojë, të hedhi lek këtu në qytetin tonë, sepse nuk ka interes, me ça do merret këtu. Po bujqësi s'ka këtu? Ka bujqësi, po bujqësia nda me ligj 7501, sekush ka tokën e vet. Nuk e se keni përbashkët tokën e gjëra. Tokat që ka, për shembull, 2 dynym, 3 dynym. Janë, janë nda me... Janë nda e mjell jonxha, e thot për 5 vjet, Do ta korr jonxhën, do shes ballat e jonxhës. Po bashkia ju vjen ndihmë? Bashkia nuk ka mund të mundohet të ndihmojë, e vërteta mundohet të ndihmojë, po nuk ka mundësi të ndihmojë. Sa nga komuniteti ju janë punësuar në bashki? Kemi ja 4 veta të punësuar në bashki. 4 veta në bashki, po sa punëtorë ka bashkia? Bashkia ka gati ja 400 punëtorë. 400 punëtorë nga, nga komuniteti juaj 4 veta? 4 veta. Po kjo Se në, në administratë. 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 Po në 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 sektorë tjera? Kemi sektorin e pastrimit. Po jeni të punësuar? Je, jemi të punësuar në komunitetin jonë që punojnë me makinë e pastrimit. Edhe në gjelbërim. Në gjelbërim, Edhe në gjelbërim, punojnë në komunitetin jonë. Do të thotë që disa janë të punësuar, nuk është se janë... Po jo gjithë punësuar, Jo gjithë tash janë punësuar. 861 familje, mundësia për të integruar nuk është. Kështu që vetëm emigracioni ka zgjidhur problem. U bë djali 18 vjeç, çantën Emigrim. kurriz e vrap në Greqi. S'është jetesë kjo? E po, Pa kanë mall për familjen për ne. tashi ça them unë me unë Komuniteti juaj, ti mendon se ka talente për të promovuar? ka shumë talent. Sidomos kanë talent për shembull, marrin gjimnazën apo shkollën e mesme me nota të mira dhe mundësia për të vazhduar shkollën e lartë nuk kanë sepse ë është me shpenzime. Shkollat e larta janë me shpenzime. Po, normal, të pyes diçka tjetër. Ju jeni të pjesa e muzikantëve, futeni si komunitet? Po, si komunitet, po, neve E praktikoni, e ruani si traditë? E ruan, ne kemi një ansambël këtu që quhet Ansambli Shkëndija, me seli në Shtërmen. Por kryesisht muzikantët dhe valltarët janë të komunitetit tonë. Shpresojmë që zëri jot dëgjohet. Rrosh, faleminderit. Dhe mendoj se edhe shteti jonë, o ndoshta mbase edhe Bashkimi Evropian ose edhe pse edhe bashkia, ose dikush një biznesmen ta shohin Cërrikun pak më ndryshe të investoj dhe të vinë ndihmë juve të rinjve të komunitetit tuaj, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi dhe nga ana ime. Faleminderit, shumë faleminderit.